Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve şükrülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Yekulullahu azze ve celle fi muhkemi tenzil. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ente sumu khayrun lekum in kuntum ta'lemun. Sadakallahu rabbunel gafur. Falënderimet dhe lavdrimet tona të shumta dhe sinqerta çdo herë e shprehim vetëm Allahut të madhëruar, i cili na krijoi në formën më të mirë dhe na bëri prej besimtarëve. Vetëm Allahun e madhëruar e falenderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë, falje dhe shpëtim kërkojmë. E si besimtarë që jemi përshëndetit tonë me salavatë dhe selame, ja dërgojmë zotërit tonë, Muhammedit alaihi salatu vesselam, familjes e ti të pastër, të shokëve të ti të ndershëm dhe të gjithë atyre besimtarë dhe besimtare që kanë ndjekur dhe ndjekin rrugën islame deri në ditën e gjykimit. Të nderuar teleshikues, së pari ju përshëndesim me përshëndetin islame, eselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Dhe shfrytëzoj nga rasti që me qenë se jemi në ditët e para të këtij muaji të bekuar të Ramazanit, t'ju uroj të gjithë juve urime ky muaj i bekuar i Ramazanit, me lutje të shumta të Zotit madhëruar që t'na pranoje dhe t'na lehtësojë agjerimin dhe të gjitha ibadetet përcjellëse. Me qenë se jemi në fillim të këtij muaji të bekuar, e shoh të udhës dhe të arsyeshme që në fillim të këtij adresimit tonë ndaj jush, të përshëndesim dhe të falenderojmë Këshillin e Bashkisë Islame në Dragash dhe mediumin e nderuar televizionin e Poja, që për të tretin vit me radhë neve na mundsoi si imam që t'ju adresohemi teleshikuesve të televizionit të Poja dhe të gjithë atyre teleshikues vendas tani dhe të gjithë atyre teleshikues të cilët na përcjellin nëpër rrjetet të ndryshme sociale. Aspektet që do të mundohemi të diskutojmë në këto minuta që kemi në dispozicion, kanë të bëjnë me urtësit e agjerimit. Zdo menë se ky ibadet i bekuar, kjo shtyllë islame, Zoti i Plotfuqishëm, këte ibadet, ajetet e agjerimit i përmendë në surën El Bekara, ajeti 183-187, dhe si kur t'i shfletojmë këto ajete në mënyrë të detajuar, në fund të ajeteve, Zoti i Plotfuqishëm ku por shkruan mirësit dhe disa veçori të këti muaj të bekuar dhe aspektet tjera të cilat lidhen me aspektet e shëriatit islam, si kur fundin e këtyre ajeteve Zotit Plotfuqishëm e përmbleth me shprejet me savion. Në ajetin e parë, 183 konkretisht, thot Zotit Gjeleshanhu, leallekum të tekun. Pse ma agjerue që në përmes agjerimit të bëheni të devotshëm? Në ajetin tjetër thot Zoti Gjeleshanhu, ve ente sumu khairu lekum in kuntum ta'lemun. Me agjerue është më mirë për ju, po që se jeni që e dini. Në ajetin vijues thot Zoti Gjeleshanhu, ve leallekum të shkurun. Në fund të ajetit 3, të ajeteve të agjerimit, ta madhroni Allahun Gjeleshanhu, pse ta madhrojmë ne Allahun e Plotfuqishëm, sepse Allahu Gjeleshanhu neve na ka udhëzua dhe ne jo vetëm që e madhrojmë, por e falenderojmë. Në jetin tjetër vijues të Zotë Gjeleshanhu, lallëhum jërshudun, që të jeni drejt të udhëzuat, vazhdimisht të përgjigjeme dhe të besojmë Allahu Gjeleshanhu dhe porosive të ti dhe të porosive të pejgamberit alaihi salatu vesselam. Dhe në fundin ajetit 187 të surës Bekara, Allahu Gjeleshanhu thot, lallëhum jetekun, që të bëhen një prej atyre që ruheni prej punëve të ndyta, prej punëve të këqia. Sikur në bazë të këtyre porosive të Zotit Plotfuqishëm shohim disa urtësi, disa mençuri, disa të mira. Prandaj, edhe mirësit e agjerimit dhe të gjitha ibadeteve, sikur edhe të mundohemi t'i përshkruajmë ato, si shtot Zotin e Kur'an, vend, si shtot Zotit Gjeleshanu vejnë të udhë duni me të Allah i latu suha. Edhe si kur të mundohemi dhe të përpiqemi dhe të angazhohemi të numrojmë mirësitë e Zotit, nuk kemi mundësimi numru ato. Por, i referohemi temës për cilën do të mundohemi të bëjmë fjalë në minutat që kemi në dispozicion. Urtësi të agjerimit. Ne si besimtarë, kur i referohemi Kur'anit familjar, fjalës së Zotit Plotfuqishëm, dhe thënieve të pejgamberit alaihi salatu vesselam, konkretisht, ajetit 285 të surës El Bekare, ku Zoti i Plotfuqishëm, në një pjesë të këtij ajeti me sjera shtot, dhe kalu se mina ve etana. Ne, gjithmonë, urdhnave të Zotit Plotfuqishëm,
caktimeve të Zotit plotfuqishëm, si përgjigjemi, i përgjigjemi thirrjes konkretisht nga Zoti dhe respektuam atë urdhnin nga Zoti plotfuqishëm. Me fjalët e tjera, ne si besimtar dhe besimtare, çdo urdhër të Zotit plotfuqishëm, sikur e marrim të mirëqenë, sepse ai është për të mirën tonë, është urdhër nga Krijuesi dhe nga i dërguari i Tij alayhi salatu vesselam. Dhe nuk ndalemi në detajet, fjala vjen, përse të agjërojmë, pse të falemi, sepse jemi të bindur plotësisht se pas këtyre urdhresave ka plotursi. Sikundër asaj, se në të gjitha çështjet që Zoti i plotfuqishëm ndalon për ne, pas atyre janë elementet të cilat neve na dëmtojnë. Me fjalët e tjera, Zoti i plotfuqishëm ka obliguar të mirat për ne dhe ka ndaluar të këqijat për ne. Do ta marr një shembull logjik në këtë drejtim. Sado që ne mund ta përshkruajmë një ndërtesë të bukur, një shtëpi të bukur, një apartament të bukur, ta vlerësojmë atë me shikim prej jashtit. Nuk mund ta vlerësojmë realisht më mirë se sa ai që jeton në të. Apo një shembull tjetër logjik. Sado që ne mund të shohim diçka prej ushqimeve të mira, ne nuk mund ta vlerësojmë atë ushqim sa ai që e konsumon atë. Prandaj, edhe ne sado që përpiqemi dhe mundohemi dhe të numërojmë mirësitë e ibadetit, sikur ato janë të pakta, por mirësitë dhe urtësitë e një ibadetit të caktuar i shijon, i përjeton kush? Vetëm e vetëm ai besimtar dhe besimtare i cili apo e cila mundohet që me tërë shpirtin dhe trupin e tij ta materializoj ibadetin në fjalë. Prandaj, sikur kjo është dëshmia më e mirë se ne si besimtar dhe si besimtare. Gjatë këtij muaji ne nuk agjerojmë vetëm për t'i bërë qefin dikujt, por ne agjerojmë me të vetmin qëllim, është urdhër nga Krijuesi. Fuqiplot dhe porosi nga pejgamberi alayhi salatu vesselam. Dhe duke e kryer këtë ibadet, sikur ne me kënaqësinë më të madhe i përjetojmë mirësitë e këtij ibadeti. Andaj, sikur edhe në bazë të kësaj, i adresohëm vetvetes dhe juve teleshikues të nderuar, vëllezër dhe motra, që gjatë kësaj kohe, gjatë kësaj periudhe, sa më tepër të përqendrohemi në kryerjen e ibadeteve të shumta që kemi para madhështisë së Zotit plotfuqishëm, sepse aq më tepër që bëjmë ibadet, aq më tepër që bëjmë devocion, aq më tepër që bëjmë përkushtim ndaj Zotit plotfuqishëm dhe porosive të pejgamberit alayhis salatu vesselam, aq më të lumtur ndihemi në aspektin shpirtënor. Aq më të kënaqshëm ndihemi në vetveten tonë, duke pas parasysh se kryerja e një ibadeti të caktuar, siç është agjërimi, namazi dhe ibadete të tjera, sikur ato neve na japin plot mirësi, dhe njëra prej impakteve të tyre ose prej mirësive të tyre është që këto mirësi të njëjtën kohë edhe largojnë brengat dhe vështirësitë tona në përgjithësi. Andaj në literaturën islame, dietarët islam Zoti Gjeleshan huaj shpërblyf që të gjitha ata kanë përshkruar plot e përplot mirësi dhe urtësi dhe hikmete të këtij muaji të bekuar që ne do të mundohemi ti përmendim ato. Padyshim se njëra prej mirësive më kryesore të agjerimit është se agjerimi është adhurim, ibadet që i dedikohet vetëm madhështisë së Zotit plotfuqishëm, vetëm njëshmërisë së Allahut Gjeleshanu. Që jep më kuptue se ne në kryerjen e këtij ibadeti, sikur largojmë të gjitha paragjykimet e mundshme, se ne nuk agjerojmë për adet, nuk agjerojmë për tradit, nuk agjerojmë se po na sherr rrethi ose ambienti, ose grup mosha të ndryshme të njerëzve, por ne ekskluzivisht hekim dorë prej hajes dhe pipijes dhe të gjitha elementeve tjera të cilat janë të ndaluara gjatë agjerimit me të vetmin qëllim që të zbatojmë një adhurim, që të kryejmë një ibadet raport me Zotin e plotfuqishëm dhe në përmes kryerjes së këtij ibadeti të afrohemi me Zotin Gjeleshanu. Prandaj, ne në plan të parë, sikur çdo vepër të mirë, çdo punë të mirë të hajrit, e bëjmë
por ibadet e bëjmë si dedikim vetëm te madhështia e Zotit plotfuqishëm. Andaj se cili prej nesh të bëjmë më tepër përpjekje në këtë drejtim, që ibadetet tona të jenë vetëm për hir të Zotit dhe kur është parasysh lidhja jon e fuqishme me Zotin e plotfuqishëm, si kur jep me kuptue se në kuadrë të kryrje se këti ibadeti, deri sa ibadeti është vetëm për hir të Zotit plotfuqishëm, jemi në gjendje me sfidue të gjitha vështërsit e mundshme që ka mundësimi përjetue besimtari apo besimtarja në kryrje në këti ibadeti. Aspekti dytë me qëllim që të mos zgjerohemi për shkak të hapësirës kohore, është ajo që potencon Kur'ani la'allakum tattaqun. Urtësi, mirësi, hikmeti e agjërimit është edhe arritja e devotshmërisë. Besimtar të nderuar. Devocioni çfarë don të thotë? Devocioni është një term i gjerë. Devocioni është një term që nuk manifestohet vetëm me disa fjalë nga ana jonë. Por devocioni jon nënkupton kryerjen e të gjitha urdhnesave të Zotit plotfuqishëm. Devocioni jon nënkupton braktisjen e gjithë asaj që ka ndaluar Zoti dhe pejgamberi alayhi salatu vesselam. Prandaj edhe sikur e gjejmë në literaturë se ku ka devocion më të mirë se sa Zoti plotfuqishëm na ka obliguar me kryerjen e namazit, ne e kryejmë atë. Ku ka devocion më të mirë, Zoti plotfuqishëm na ka obliguar me agjërim, ne e kryejmë atë. Dhe jo vetëm kaq, por i kryejmë edhe të gjitha ibadetet përcjellëse. Por pjesë e devocionit gjithmonë është që ne si besimtar të largohemi prej të gjitha të këqijave, jo vetëm gjatë Ramazanit, por gjatë gjithë kohës në përgjithësi. Sepse pejgamberi alayhi salatu vesselam në një rast thotë: "Es-siyamu junnet." Agjerimi është mbrojtje. Agjerimi është mburojë. Agjerimi është si kur të marrim një shembull që njerëzit, për të ruajtur imunitetin e tyre, përdorin edhe mjetet të ndryshme, si që ishte rasti i kësaj pandemie që lutim Zotin i plotfuqishëm, me në largua një herë për gjithmonë dhe mësme në balafaqua me sfidat e këtila. Qëfar bën njerëju? Si kur imunizohet për t'i bërë balë një sprove të caktuat, një smundje të caktuat. Prandaj, edhe agjerimi është mburoj që i bëhet si mbules besimtarit që e afron me Zotin e plotfuqishëm, të njëjtën kohë e largon me ato gjërat të cilat kanë ndaluar Zoti dhe pejgamberi alayhi salatu vesselam. Dhe në vazhdim të kësaj porosie pejgamberi alayhi salatu vesselam, sikur në vazhdim thotë, nëse besimtari është agjerusëm të mos bërtas. Që lënë të kuptohet se nëse gjatë agjerimit mund të ndodhe ndonjë element i pakënaqësie, ndo një element që mund edhe të fjaluset me dikant, për mësë me thonë edhe ma tepër. E kjo qëfar është? Kjo nxitje nga i pavendit lanetullahi alehi, i cili mundohet të mendja njeriut me mbjell huti dhe dyshime se me edopsua agjerimin e ti. E qëfar në thotë pejgamberi alayhi salatu vesselam, i një sajmun me rrëte. Nëse dikush e shan, ose e ofendon, ose e nënçmon me termet të ndryshme, ky të thote, unë jam agjerushëm, dhe për deri sa jam agjerushëm, do të mundohem me ruajt me fisnikrin më të madhe këte i badet, do të mundohem me fisnikrin më të madhe që këte i badet, ta ruaj ashtu si që më ka prosit Zotë dhe pejgamberi alayhi salatu vesselam. Mirësi ose urtësi tjetër e ti muaj të bekuar, pa dyshim është edhe atën se ky muaj, ky agjerim, të cilën ne e bëjmë me shumë mund, me shumë angazhim, është edhe pastrim dhe lartësim shpirtëror. Të lishkues të ndëruar, besimtar të ndëruar. Zdo menë se njeriu, se cili prej nesh, kemi shumë nevoj që të përkujdesemi për trupin dhe shpirtin tonë. Përkujdesja ndaj trupit tonë është sistematike, vazhdushme, përhershme. Dhe është ndaluar, nuk është ndalushme. Të gjitha porosit, që shto të Zotë Gjeleshanu, ja bëni ade me khudhuzinë të kumin dhe kulli mesit, o bita ademit, vishnu mirë, pasërt, para qdo namazë. Që e për kuptu që Zotë i plotfuqishëm, për kujdeset për trupin tonë. Sikur se me një aditë, thotë për jamirë alisatë të zërëm, inë Allah tajib, o ju hibu tajib. Zotë i është i pasër dhe e donë të pasërti. Pra, sikur që për kujdesemi për trupin tonë, të jemi të pasërt,
të dukemi mirë, të kemi një fizionomi të mirë. Atëherë ne sikur edhe më tepër të përkujdesemi me atë që ta ruajmë edhe aspektin shpirtëror tonin. E bu mame njëri prej sahabive të pejgamberit alayhi salatu vesselam. Me një rast shkon dhe i thot pejgamberit alayhi salatu vesselam, ja Resulallah, o i dërguar i Zotit, xhelleshanuhu. Me këshillo me një punë, me një ibadet, që ky ibadet të mos ketë ngjashëm me te. Dhe pejgamberi alayhi salatu vesselam, çfarë i tha? Agjero, sepse nuk ka ekuivalent asgjë të ngjashme me këtë. Agjero, sepse nuk ka të ngjashme asgjë me te. Dhe përsëri, si kur insistoi ky sahabi i nderuar, tri herë, dhe pejgamberi alayhi salatu vesselam ja kthej të njëjtën përgjigje. Se si kur të agjerojmë si që duhet, kuptohet që agjerimin ton të shoqërojmë me të gjitha ibadetet tjera për cjallëse. Është ibadet që vërtet nuk ka të ngjashme me këtë. Dhe kjo është një aspekt që duke kryje këtë ibadet, ne të arrim edhe pastrimin dhe lartësimin tonë shpirtëror prej të gjitha elementeve të këqija. Tjetër rrugësi agjerimit është se agjerimit të ndëruar të leshikues, është edhe edukim dhe gjykim mbi traditën. Do t'i përmendim një shembull konkret. Sikur gjatë periudhës së jetës sonë, kur nuk jam i agjerushëm, sikur gjatë ditës ham, pim dhe sikur nuk mund të jetojm dot pa to, në kohë të caktuar ose në kohë të ndryshme. Dhe ky ibadet shihet se ka një impakt të jashtëzakonshëm se ne të cilët konsumojmë ham dhe pim gjatë diteve jashtë Ramazanit. Por kur vjen ky muaj i bekuar dhe ky muaj i ndritur, ne jemi në gjendje që me sfidue edhe veten tonë, edhe egon tonë, nefsin tonë, që nga imsaku deri në mbrëmje ose deri në iftar, ne e privojmë veten tonë prej hajës dhe pijes dhe prej elementeve që e prishin agjerimin. Dhe kjo është një dëshmi që vërtet ne e gjykojmë dhe edukojmë vetveten tonë dhe jemi në gjendje me mposht atë përditshmërinë që jashtë Ramazanit nuk mund të jetojmë pa haje dhe pa pije, por për hir të asaj që jemi duke kryer një ibadet, ne sikur edhe e mposhtim edhe egon tonë në këtë drejtim. Tjetër mirësia e agjerimit është që agjerimi është edhe një shkollë e durimit. Është institucion i veçantë, i kuj i asaj që më së shumti njeri u ka nevojë. Inna Allahu ma sabirin, Zoti është me durimtarët. Sikur, me një rast të pejgamberi alayhi salatu vesselam likun li shejin zekat. Në çdo çështje, ka zekat, ose ka pastrim. Dhe pastrimi i trupit ton është pikërisht agjerimi. Prandaj sikur pejgamberi alayhi salatu vesselam në këtë rast na jep mekanizmin më të mirë dhe të vetëm se pastrimi më i mirë i shpirtit tonë dhe i trupit tonë pikërisht është agjerimi. Dhe në vazhdim të kësaj porosie thot pejgamberi alayhi salatu vesselam, agjerimi është gjysma e sabrit. Kur njeriu është i durueshëm, e kur ketë parasysh që është i durueshëm gjatë gjithë kohës në përgjithësi e gjatë Ramazanit në veçanti, shihet se ky ibadet vërtet ka elemente shumë të mira që jashton edhe dozën e durimit ose sabrit besimtarit se vërtet ky për një kohë të caktuar, për orë të tëra, braktisën të mirat e Zotit plotfuqishëm me të vetmën arsye që duke krye këtë ibadet ai të bëhet më i devotshëm, të bëhet më i durueshëm raport me Zotin plotfuqishëm sepse te Zoti plotfuqishëm edhe kërkon shpërblimin. Mos harrojmë se urësia e agjerimit është edhe atë se agjerimi ky ibadet është ai ibadet që besimtarit ja përkujton nevojat e besimtarëve të tjerë. Të nderuar të lëshikues, të ndalemi dhe të mendojmë se ne jemi në gjendje me hek dorë prej hajës dhe pipjes për orë të tëra. A thua vallë sa njerëz në përbotë janë të privuar nga haja dhe pija, për shkak të konflikteve të ndryshme, për shkak të
fukaralekut, për shkak të vështirësive të ndryshme. Dhe sikur kjo, automatikisht e motivon besimtarin, se është e vështirë me qëndru pa hongër dhe pjapi, kur kjetë parasysh e krysh një ibadet, për sa vështirë është për atë njeri që një pjesë të madhe të jetës e ti e kalon me këto vështirësi. Dhe sikur kjo bëhet edhe arsye dhe shkak që e motivon njeriun, që ai me shtri dorën e solidaritetit, ndaj kuj, ndaj të gjithë nevojtarëve në përgjithësi. Andaj, sikur se cili prej nesh, duku përpjekur që sa më tepër t'i zbatojmë këto urtësi, atëherës edhe aq më tepër edhe afrohemi me Zotin Gjeleshanhu. Dhe njëra prej mirësive tjera që përmendet në literaturë islame, sidomos në kohën e fundit që përmendet nga çarqet e ndryshme të mjekësisë. Përmendet edhe nocioni se agjërimi është, po e themi një thënie në thojza, operacion pa risk. Sot, mjekësia bashkohore, jo vetëm autore të besimit islam, por dhe autor për plot autor të besimeve tjera. Në të shumë të në rasteve, rekomandojnë agjërimin. Ate që e ka rekomandua dhe e ka obligua konkretisht Zoti i Plotfuqishëm para rreth 15 shekujve. Ose që, ka thonë pejgamberi alayhi salatu vesselam, para 15 shekujve, saumu të sihru, agjeroni sepse do të shëroheni. Agjeroni sepse do të shëroni trupin dhe shpirtin tuaj. Prandaj, kur edhe mjekësia bashkohore për të kuruar dhe për të trajtuar së mundje të ndryshme, rekomandon agjerimin. Kjo nuk është asgjë tjetër, vetëm si dëshmi shtesë se ne si pjesëtar të besimit islam, të gjitha ibadetet në përgjithësi e agjerimin e veçanti, janë ibadete që vërtet kanë sakrificë, vërtet kanë mund, angazhim, djersë, por të masarojmë se këto ibadete, sikur janë elementi më i mirë i mundshëm, që neve na pastrojnë trupin dhe shpirtin tonë. Prandaj, se cili prej nesh, sa më tepër t'i shtojmë këto ibadete, gjithni në kondin a asaj që jemi duke kryer një ibadet shumë të rëndësishëm, jemi duke zbatuar shtyllat e islamit shumë të rëndësishme, mbi të cilat ndërtohet feja islame, si që është namazi dhe agjerimi dhe shtylla tjera, pa kur farë përtacije t'i kryim këto, për t'i kryim me ndjenjen më të madhe të krenaris dhe të lumturis, sepse për Amiri Alehi Seratu Veseram me një rasë që farë thot, agjeruesi apo agjeruesia, ka dy shkaqe me të cilat gëzohet, para madhështi se Zotit plët fuqishëm. Gëzohet kur bëni iftar, jo pëse po hanë dhe po pinë, por gëzohet sepse e ka zbatua një urdhër të Zotit plët fuqishëm. Të ta marrë një shembull. Ne me pas ndër një emanet shumë më rëndësi, qëfar do të bëjmë me atë emanetin? Me pa durim do t'ja dërzojmë ati për të cilën na është besue aja emanet. A thua valë ka emanet më të sinqert se sa ne me mirësit e Zotit plët fuqishëm. Me shëndetin, mendjen dhe mirësit tjera që na ka dhuru e Zotit plët fuqishëm, ne të jemi në gjendje që ta zbatojmë këtë ibadet nga si fyri deri në iftar, dhe ne ndijem djenjën e krenaris, pse emanetin para madhështi se Zotit për të fuqishëm e kemi quë në vend. Dhe mirësia më madhe e agjerusit apo agjeruses, që përshkuen për Amiri Ali Sratu Sram, thët është gëzimi që dhëtë ketë agjerusi apo agjerusia kur ditën e gjykimit, kur dhëtë të del para madhështi se Zotit për të fuqishëm, prandaj ne si besimtarë, sa më te për të angazhohemi në këtë drejtim. Ajnë ndaj në fund, edhe njëherë lusim Zotin e plot fuqishëm që të na lehtësoje dhe të na pranoje agjerimin ton dhe të gjithë besimtarëve kudo që janë. Lusim Zotin e plot fuqishëm të shërojë të smurit ton, të na mundësoje të lajmë borgjet, të na largoje të gjitha sfidat, të na largoje të gjitha pandemijet e mundshme, të largoje të gjitha konfliktet në përbot, që se cili prej njerëzve në përgjithësi e prej besimtarëve në veçanti të jetojmë në paqe, të jetojmë në harmoni dhe respekt ndaj njerit tjetrit dhe mbi të gjitha të jetë ky muaj si shkas që Zoti i Plotfuqishëm
e shton mëshiren dhe rahmetin e ti tek të gjithë njerëzit në përgjithësi e tek besimtarët në veçanti. Veselamu alaikum, rahmetullahi dhe berekat.